Faleminderit zoti kryetar. Faleminderit zoti president për sqarimet që dhanë në vijim të njohjes tuaj me kërkesën e 55 kolegëve deputetë të kuvendit sa i takon procedurës së shkarkimit. Pasi ju dëgjova, por edhe nga analiza që i kam bërë akteve që ju keni nxjerrë dhe arsyeve ku i basoni ato dhe konkretisht në arsyet që ju parashtroni për nxjerrjen e dekretit të presidentit numër 1199 10 qershor 2019, i cili shfuqizon dekretin e presidentit të nëntorit 2018, me cilin është vendosur data 30 qershor si datë e zhvillimit të zgjedhjeve lokale. Konkretisht thuhet se ndër të tjera, një nga arsyet nga ku jeni nisur për të nxjerrë këtë dekret të 10 qershorit është pikërisht vendimi i opozitës për të mos u regjistruar si subjekt zgjedhor, për të konkuruar për organet e qeverisjes vendore, vendim që pason vendimarrjen e saj për djegjen, dorëheqjen në bllok nga ngushtrimi i mandateve të deputetëve opozitar në Kuvendin e Shqipërisë, duke bërë kështu thoni që dhe jeta politike të pësoj një krizë të rëndë për faqësimin. Nisur edhe nga fakti, ju citoj ju në arsyet që keni dhënë, se në skadim të afatit të regjistrimit të kandidatëve dhe partive politike për pjesëmarrje në zgjedhjet e 30 qershori, partitë politike të opozitës nuk janë regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duke parashtruar publikisht se shkaqet për mos pjesëmarrje kanë të bëjnë me faktin se mund të sigurohet zbatimi dhe respektimi i standardeve kushtetuese për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Në parantezë, e thash këtë për të cituar arsyet që ju keni thënë, sepse pyetja ime ka të bëjë pikërisht me anullimi i datës së zgjedhjeve. Në rastin e asaj që ju e quani krizë për faqësimin, që ka qenë bazë, që ka pasur pra si bazë zgjedhjen e subjekteve politike për të mos marrë pjesë në zgjedhjet vendore, a rrezikon krijimin e një precedenti të pazakontë për demokracinë e vendit? A mendoni ju se ky është një precedent i cili në të ardhmen mund të përsëritet, sepse subjektet të tjera politike, qofshin ato në majorancë apo në opozitë, mund të vendosin të mos hynë në zgjedhje vendore me arsye të ndryshme, të cilat mund të gjeni justifikim edhe në parlament. Çështja që ne na shqetëson, sepse ne këtu nuk jemi gjykatë, ne këtu po shqyrtojmë në kuadër të detyrave tona si komision hetimor, parimet e demokracisë dhe arsyet mbi të cilën kolegët tan deputet e kanë nisur këtë procedurë, mbi cilën dhe ne jemi duke shqyrtuar. Shqetësimi im ka të bëjë me faktin se a nuk i vjen kjo situatë ndesh parimit të sovranitetit të popullit. Dhe parim ky që ne dim shumë mirë, suvereniteti ushtrohet nga populli nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe të ndershme dhe periodike. Në këtë kuptim, ai krijohet kosto brezave që vijnë bazuar në precedent të tillë? Precedent që mund të anashkalojnë parimet e demokracisë. Po i bëj të gjitha pyetjet sepse e lam që do mbani shkrimin. Pyetja e dytë ka të bëjë përsëri me të drejtën e zgjedhësve për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në organet përfaqësuese. Nëpërmjet zgjedhjeve periodike. Procesi zgjedhor është ushtrim i të drejtës së zgjedhjeve nga qytetarët, ashtu si dhe ushtrim i të drejtës për të zgjedhur të atyre që kanë interes të ngarojnë dhe të marrin besimin e qytetarëve dhe të jenë qeverisësit të ardhshëm, qofshin në nivel qendror apo në nivel lokal. Të drejtën për të zgjedhur e kanë gjithë qytetarët sipas kushteve që parashikon ligji. Ndërsa e drejta për të zgjedhur është çështje e zgjedhjes për ta ushtruar ose jo. Në nxjerrjen e dekretit për anullimin e datës 30 qershor si datë për zgjedhjet lokale, a morët në konsiderat se cila nga këto të drejta, pra e drejta për të zgjedhur dhe e drejta për të zgjedhur, është më e rëndësishme? Cila prej këtyre të drejtave prevalon? Zgjedhja e subjekteve politike për të mos marrë pjesë në zgjedhje, apo zgjedhja e qytetarëve për të ushtruar të drejtën e tyre të votimit? Kjo ishte pyetja e dytë. Pyetja e tretë. Jam e qartë se mos duhet të flas më. Okej. Okay. Atëherë ju nxorët një dekret për anullimin e datës së zgjedhjeve në datën 10 qershor. Atëherë, vendi ishte në mes të fushatës zgjedhore,
ishin kryer disa veprime në zbatim të dekretit të presidentit të nëntorit 2018, sa i takon zgjedhje vendore të 30 qershorit 2019, procesi ishte gati në finish. Arsyet që ju përmendni në materialin tuaj shpjegues dhe ku e bazoni dekretin e datës 10 qershor, si për shembull dërheqja nga mandati i deputetit apo djegja e mandateve siç quhet sot në jargonin publik, apo mos regjistrimi i partive opozitare si subjekte zgjedhore, kanë të bëjnë me ndodhi të cilat kanë ndodhur rreth periudhës shkurt deri në 1 maj. Dhe pse e them këtë? Sepse si afatet e skadimit të pjesëmarrjes në zgjedhje të subjekteve politike kishin mbaruar shumë kohë më parë se data 10 qershor. Gjatë gjithë kësaj kohe, nga shkurti, kur ndodhi dhe fenomeni i dorëzimit të mandateve nga ish kolegët deputet, e deri në fund prilli, 1 maj le të themi, në rolin e përfaqësuesit tuaj, si le të themi zëri dhe përfaqësimi unitetit kombëtar, çfarë veprimesh apo hapash keni ndërmarr përpara se të ndërmerrni hapin final të dekretit të 10 qershorit për anullimin e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit 2019. Dhe më konkretisht, a i thirrët ju partitë politika për bisedime përpara se të skadonin afatet e regjistrimit të partive si subjekte zgjedhore, ndërkohë që synimin e tyre për të mos marrë pjesë në çështje në procesin zgjedhor, partitë opozitare që nuk u regjistruan në zgjedhjet vendore e kishin shprehur shumë qartë publikisht edhe nëpërmjet protestave, por edhe nëpërmjet daljeve publike. Pyetja e katërt ka të bëjë me Unja Bushka, ju lutem fokusohuni tek pyetjet. Po. Dhe jo parashtrime gjata që të kemi mundësinë. Pyetja e fundit është. Do dua të jemi qartë në pyetjen që bëj, që të jemi brenda objektit të komisionit. Pyetja e katërt ka të bëjë me pacënueshmërinë e kozgjatjes së mandatit të zgjedhurve. Marrëdhënia midis të zgjedhurve dhe zgjedhësve është si një kontratë me mandat dhe në rastin konkret sa i takon përfaqësuesve të pushtetit vendor është një kontrat marrëdhënie me mandat 4 vjeçar që përcakton në mënyrë të qartë Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Jo pa qëllim edhe ligji vendos afate se si caktohet data e zgjedhjeve, periudha zgjedhore që për efekt kohe nuk kam se e përsëri sepse jemi të gjithë njohës të këtyre parashikimeve. Rezulton që me dekretin e 10 qershorit është shtyra fati i mandatit të zgjedhurve vendor, i cili përfundonte në gusht. Pra nëse ai dekret do të gjente zbatim, afati 4 vjeçar do të zgjatej te afati që parashikon Kushtetuta. Unë kam pasur të vështirë gjenjen në Kushtetutë apo në ligj që të shoh një kompetencë të Presidentit të Republikës që të jetë në formën e ndërmjetësit midis marrëdhënies së zgjedhësve dhe të zgjedhurve në pushtetin vendor dhe pyetja ime është kush bazuar kjo veprimtari që ka të bëjë me cënueshmërinë e kozgjatjes së mandatit 4 vjeçar të përfaqësuesve të pushtetit vendor. Dhe pyetja fundit për të mos e zgjatur më, presidenti ka tashmë një praktikë të konsoliduar që në caktimin e datës së zgjedhjeve të konsultohet me aktorët politik dhe grupet politike parlamentare. Ju citoj ju në shkresën ku keni arsyet shpjeguese të dekretit të datës 10 qershor. Ju e keni ushtruar më së miri këtë të drejtë kur keni caktuar me dekretin e nëntorit 2018 datën e zgjedhjeve të 30 qershorit. Kur nxorët dekretin e 10 qershorit, a u konsultuat me aktorët politik parlamentar dhe grupet politike në kuvend? Është pyetja e fundit. Ju faleminderit. Po faleminderit zonja Bushka për pyetjet përpara se t'ia kaloj fjalën presidentit për të dhënë përgjigjet. Sjell vëmendjen e kolegëve që pas përgjigjes presidentit, deputetët që kanë bërë pyetjet nuk do ta marrin fjalën, nuk ka replik mbi përgjigjet e presidentit. Dakord? Zoti president, fjala, ju lutem fikeni mikrofonin. Fikeni mi. Po zoti president, fjala për ju për të dhënë përgjigjet për kolegën Bushka. Në rast se deputetja nuk është e kënaqur apo mund të kem harruar ndonjë
detaj specifik nga pyetjet e zonjës, ajo përsëri mund të më rikujtoj. Por në radhë parë du të bëjtë të qartë të gjithë ju e që jeni këtu, do të gjithë qytetarëve shqiptar, që shfuqizimi i datës 30 qershor është udhëhequr nga përgjegjësitë e mia si president i vendit, si kryetari i shtetit, si kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, njëkohësisht edhe si përfaqësues i unitetit të popullit. Jo më kot Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, dhe ka qenë një kushtetutë e mrekullueshme që populli shqiptar ka votuar në vitin 98 me referendum, dhe që u sakatua pabesisht në prill të vitit të 2008, edhe në vijim, dhe ka qenë një kushtetut për të parandaluar përsëritjen e 97-s, përsëri në vendin tonë, pra të rrëshqitjes drejt një sistemi autoritar. Në këtë drejtim, presidenti i Republikës nuk ka patur shqetësim të plotësoj tekat e opozitës, si kurse e ka bërë të qartë të gjë dhe në konferencën e shtypit të bërë publike në datën në 10 qershor, por ka patur për qëllim që të garantoj një proces zgjedhor gjithë përfshirës, sa më shumë të ishte e mundur, por në çdo rast për të shmangur zhndrimin e zgjedhjeve në votime. Nuk dua t'i kthem edhe një herë se ç'kuptoj unë me zgjedhje dhe se ç'kupton dhe vetë gjykata evropiane të drejtave të njerëzit me zgjedhje, sepse e theksova shumë qartë më parë, por kjo ka qenë një përpjekje tërësisht e sinqertë, përveç gjithë arsyeve të tjera të mëparshme, që kanë të bëjnë me sigurinë publike kombëtare, me shmangjen e një konfrontimi dhe të një përplasje tërësisht të mundshme civile, që ka të bëjnë me pikrisht me shmangjen e një penalizimi afatgjatë për vendin tonë përsa e takon qeljes negociatave dhe rrugës së integrimit të Europian, dhe në këtë drejtim besoj që kjo që unë kam përmëndur aty është një fakt dhe është një e vërtet e cila nuk ka dominuar vendimarin time, pra fakti që opozita nuk është regjistruar. Ju duhet keni parasysh se qëndrimi im, që lidhe dhe me pyetjet tuaja të dyta e të treta, ka qenë gjithnjë forcimi institucioneve. Duhet dini që qëndrimi im ndaj opozitës ka qenë mjaft kritik për lënë mandateve. Unë kam qenë në Berlin, kur opozita ka bërë publik që do dorëzoj mandatet, dhe mund t'i referoni, mund t'u avëm dispozicioni, intervistën e presidentit në Deutsche Welle, ku ka bërë të qartë që të dy palët duhet të prapsohen nga rruga konfrontimit, që do thotë se opozita nuk duhet të ndërmarrë veprim të tillë të lënë mandatet, dhe kam thënë një hap pas duhet bëj opozita dhe dy hapa pas duhet bëj majoranca në drejtim të kthimit të qeverisë në kufit që i ka përcaktuar kushtetuta. Asgjë e tillë nuk ndodhi. Opozita vazhdoi bëri hapin e saj, në vlerësimin tim tërësisht të papërgjeshëm dhe të padobishëm, por edhe majoranca nxitoi në mënyrë tërësisht të papranueshme, sipas vlerësimit tim, për të zëvendësuar dorëheqjet në blok të opozitës, një akt i paprecedentë më parë, pa bërë asnjë përpjekje për të vendosur një dialog me qëllim normalizimin e situatës në kuvend edhe kudo. Pse e takon asaj krizës përfaqësimit, unë besoj se nuk ka në një shqiptar apo në një qytetar shqiptar që nuk e di që Shqipëria është në një krizë të tmerrshme përfaqësimi.
pse është një krizë të tmerrshme për fajësimin. Dhe pa dyshim që është për fajtë të dy palëve, për shkak sepse nuk janë thjesht 60 deputet të opozitës që kanë ikur nga kuvëndi, apo që kanë dhënë dorëheqje, po janë 180. Si pas kushtetutës Republikës Shqipërisë, kuvëndi duhet të ketë 120 antarë, dhe me qënë se ka përfunduar dhe fundi listave gjithë partive opozitare, është e pa mundur për të gjetur dhe 20 të tjerë. Por kjo nuk është çështja ime, ky nuk është shqetësimi im. Ju ngritët çështjen tjetër, se mos kjo vendimarja ime do të krijonte i probleme me mandatin e të zgjedhurve vendor dhe me ushtrimin e përgjegjësive tyre për para qytetarve. Kush tha që zgjedhjet e reja vendore nuk mund të caktoheshin brenda muajit korrik, nëse ky do të ishte i vullnet i majorancës. Qëllimi im ka qenë gjithmonë për të vendosur datën më të shpejtë, datën më të afërt dhe për të garantuar një gjithë përfshirje. Ju e dini shumë mirë, sikurse e thot edhe raporti ose be Odirit, po sikurse unë e kam patur bindje dhe kam shprehur edhe publikisht më parë, që në shumicën e bashkive të vendit kishim vetëm një kandidat. Pra nuk kishim kandidat alternativ. Dhe në një pjesë, në 20 ca bashki, kishim kandidat nga një parti e cila kishte kontestime, të cilat i raporton shumë qartë edhe misioni ose Beodirit përsa i takon procedurave të regjistrimit. Në këtë drejtim, edhe në rast se partitë e opozitës, të cilave u duhet dhënë një mundësi të reflektonin dhe të regjistroheshin në një proces gjithëpërfshirës, do të vazhdonin me kokëforcinë e tyre të mos bëheshin pjesë e zgjedhjeve, unë besoj se në çdo rast opozita tjetër apo opozita e re, këtu nuk jam unë këtu për të zgjidhur këtë problem, apo kandidat pavarë, do kishin mundësi të regjistroheshin si kandidat alternativ në zgjedhje në mënyrë që Shqipëria të garantonte disa standarde minimale të zgjedhjeve midis kandidatëve alternativ. Pra të mos shkonim drejt votimeve që praktikisht janë emërime në thelbin e tyre dhe cënojnë një nga parimet kryesore të demokracisë evropiane që është ai i zgjedhjes. Kështu që besoj se edhe kjo çështje duhet të jetë shumë e qartë. Përpjekjet e mia kanë qenë të vazhdueshme. Mund t'ju vëmë në dispozicion të gjitha deklaratat dhe njëkohësisht mund t'i referoheni edhe vlerësimit të OSB Odirit para prak, ku thotë që presidenti i Republikës në mënyrë të vazhdueshme bëri thirrje për dialog dhe u përpoq të lehtësoj për të ndodhur një gjë e tillë e cila nuk ndodhi. Ju me drejt pyesni a bëri përpjekje presidenti më përpara për dialogun. Pa dyshim që bëri. Por dyshim pengesat kryesore të cilat unë kam bërë publike. E para ishte kokëforësia e kryeministrit për të mos diskutuar mundësin e shtyrjes të datës 30 qershor. Dhe së dyti ishte kokëforësia e kryetarit të Partisë Demokratike për të mos ulur në një tryezë me Zotin Rama si kryeminist. Të dyja për mua këto ishin të papranueshme, sepse në rast se opozita, e cila ishte larguar nga kuvendi, ajo nuk do të merrte pjesë, pra nuk do t'i ofrojë një mundësi që të merrte pjesë në zgjedhjet vendore, për çfarë do të ulej në dialog? Për çfarë do të diskutonte dhe për çfarë do të bisedonte? Ashtu sikurse për mua ishte e papranueshme edhe kushti i opozitës dhe kryesisht i Zotit Basha, që nuk pranonte të ulej në tryez me kryeministrin e Republikës. Ndërkohë, përpjekjet e mia kanë qenë sistematike. Mund t'ju kujtoj që pas deklaratës zyrtare të grupit më të madh në Bundestag në Gjermani, i cili është institucioni suprem në Gjermani që vendos për zgjerimin, i cili bënte të qartë se duhet bësh çdo përpjekje që Shqipëria të bënte zgjedhje vendore gjithëpërfshirëse, duke marrë në konsiderat edhe mundësinë e caktimit të një date tjetër, pikërisht për të garantuar këtë gjë, në mënyrë që të lehtësoj rruga europiane e Shqipërisë,
Unë ditën tjetër kam bërë deklaratë zyrtare, publike, ku kam përshëndetur thirrjen e tyre për dialog, ku kam përshëndetur edhe angazhimin e tyre për të ndihmuar në moderimin e një zgjidhje të tillë, dhe ku kam bërë të qartë, pra se dekreti ishte i firmosur nga presidenti, se isha i gatshëm të caktoja për ndihmuar në zgjidhjen e kësaj krize, të caktoja një datë tjetër mbas dakordimit të palëve, duke i ftuar ato për marrëveshje dhe për dialog. Kjo gjë nuk ndodhi deri në datën 8 qershor, kur unë detyrova të bëj njoftimin se do të firmosja një dekret për shfuqizimin e 30 qershorit, me qëllim qetësimin e situatës politike në vend dhe evitimin e çdo lloj ngjarje tragjike apo dramatike që mund të ndodhte në mitingun e 8 qershorit apo duke shfrytzuar atë, sepse është e qartë, po tash lexoni me vëmendje dhe raportin e SB Odirit, që me afrimin e datës 30 qershor, konfrontimi në vend po vinte duke u rritur. Dhe nëse e vëmë më re, pas këtij akti të datës 10 qershor, dhe në vimësi, pavarësisht se retorikat midis palëve në media kanë qenë të ashpra, kemi vërë që nuk ka patur ngjarje të cilat të jenë shoqëruar me akte dhune apo vandalizmi, siç kanë qenë një pjesë e mirë e protestave të opozitës përpara datës 8 qershor. Kështu që pyetja suaj lidhur me atë rol se ku presidenti bazohet për të marrë vendime të tilla, unë besoj se i dhash një përgjigje, përveç një përgjigje tjetër. Kjo nuk është hera parë që ndodhë në vendin tonë, që një president të caktoj datë të rejtë zgjedhje apo të shtyjë zgjedhjet. Kjo ka ndodhur 5 herë në të paktën në vendin tonë deri tani. Ka ndodhur jo në situata normale, sepse kur unë caktova dekretin dhe për para se të bëja të publik, sigurisht që u konsultova me përfaqësuesit e gjithë grupeve parlamentare, po situata të ishte normale brenda parametrave tanë. Ndërkohë që në momentin tjetër, kur unë mora këtë vendim tjetër, situata absolutisht që ishte një situatë e çmendur në kuptimin politik. Të dy palët nuk mbanin asnjë lloj përgjegjësie. Unë si jam më pak dakord me opozitën, me zgjedhjen që ajo bëri, me deklaratat e papërgjeshme të drejtuesve të saj, të cilët deklaronin që nuk mbajnë përgjegjësinë për popullin që thrisnin në demonstrata se çdo bëj populli. Sepse unë besoj që çdo udhëheqës duhet marr përgjegjësi kur thret popullin për një aksion të caktuar apo për një veprim të caktuar. Por po kështu mund t'ju them që nuk kam qenë asnjëherë dakord as me mitingjet që në thelb ishin antimitingje të kryeministrit, dhe këtë ja kam thënë atij në mënyrë të vazhdueshme, i cili sa herë opozita linte protest këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit, përpara kryeministrisë apo kuvendit, edhe ai organizonte mitingje kundër opozitës, pa marrë parasysh se ai kishte detyrë më të rëndësishme për mbarvajtjen e qeverisë së vendit, se ishte kryeminist, dhe këtë e ka shumica në çdo vend demokratik, ka i përgjegjësi më të madhe se opozita për qeverisjen e vendit. Dhe së dyti, pa marrë parasysh se gjuha e tij shpesh herë helmuese acaronte ata protestues përballë punonjësve të policisë së shtetit, të cilët ju e dini shumë mirë që kanë qenë në një situatë mjaft të vështirë për të menaxhuar mbarvajtjen edhe rendin në publik. Çfarë mund bënte presidenti në pushtet kur të dy palët donin konfrontim? Kur ky konfrontim mund të rezultonte gjakderdhje, mos harrojmë se një policere e humbi gishtin. Presidenti nuk mund të priste të humbiste jetën një punonjës policie apo të humbiste jetën një qytetar për të nxjerrë një dekret për shtensionimin e situatës, sepse do të ishte tepër vonë. Asnjë nga dy palët nuk do të mbante përgjegjësi. Të dyja do të akuzonin njëra tjetrën dhe kuptohet që kjo do të ishte një faturë shumë e madhe edhe për stabilitetin e vendit,
edhe për besueshmërinë e vendit dhe do ta përshkallëzonte akoma më tej atë krizë e cila vetëm në interes të Shqipërisë nuk ishte, e cila vetëm në interes të Kosovës nuk ishte, edhe të shqiptarëve në rajonin ton nuk ishte. Unë për korrektes me ju mund t'ju them që ditën e shtunë përpara se të merre një akt të tillë, të cilin e mora pasi u njoha dhe me dokumenta të rëndësishme shtetërore sekret për rrezikun që manifestimi 8 qershorit mund të përdore nga individ caktuar për të djegur kuvendin e Shqipërisë, njëkohësisht në këtë moment unë mund t'ju them me përgjegjësi të plot që kam bërë aktin më të mirë të mundshëm, e kam pasur të pamundur të thrasë një tryezë, sepse si mund të thrisë një tryezë që e kisha thirrur vazhdimisht duke kërkuar të dy palëve, njëri të tërhiqej nga mos diskutimi i shtyrjes zgjedhjeve vendore, pra të 30 qershorit, për të krijuar mundësi opozitës së përfshirje, dhe tjetrit për të tërhequr nga kushti për të mos ulur me kryeministrin aktual, atëherë padyshim që kur të dy palët në vlerësimin tim kishin një marrëveshje për konfrontim, ishte detyra ime si president i Republikës për të evituar pasoja të cilat do t'i vuonin qytetarët shqiptarë, për të dhënë mundësi të dy palët të gjykonin më me qetësi, të reflektonin, dhe për këtë qëllim unë kam nisur me njëherë diskutimet. Ju mund të pyesni edhe alatin tuaj si shumit, zotin Milo, me cilë jam takuar dyherë, jam takuar edhe pas fuqizimit dekretit dhe i kam kërkuar të diskutoj me kryeministrin, me udhëheqësit e Partisë Socialiste për të rënd akord sa më shpejt për të organizuar zgjedhje gjithë përfshirëse në një datë të re sa më të shpejt. E kam takuar përsëri zotin Milo edhe përpara se të caktohet 13 tetorin me dëshirën për t'i sqaruar ati, po përmes ti sa të ishte mundur edhe përfaqësuesve të Partisë Socialiste arsyet dhe qëllimet pse u caktua data 13 tetor, e cila sigurisht që kishte një bazë objektive në vlerësimin dhe në përzgjedhjen e saj dhe nuk ishte thjesht emocionale. Kështu që këto mund të ishin disa nga sqarimet për pyetjet, se ndoshta dhe duke qenë 4 pyetje bashk, po që se nuk kam dhënë një përgjigje për në një detaj, jam i gatshëm për të përqendruar përsëri. Faleminderit.